Pas kronikës së transmituar në televizionin Rozafa për gjendjen e vështirë të jetesës së të moshuares Drande në qytetin e Shkodrës, kanë ardhur më një herë ndihmat e para në drejtim të kësaj të moshuare. Është shoqata përpjekje që operon në qytetin e Shkodrës, e cila ka dërguar ndihmë me ushqime për këtë të moshuar. Kryetari kësaj shoqate, Dritan Sylia, i bëri apel bizneseve dhe individëve që kanë mundësi për ndihmë ndaj familjarëve apo personave në nevojë. Ai shtoi se kjo shoqatë nuk pretendon që ta shuaj varfërinë në qytetin e Shkodrës, por t'u lehtësoj dhimbjen këtyre familjeve në nevojë. Ju bëjmë apel gjithë bizneseve dhe individeve që kanë mundësi, sadopak, që të bëhemi gjithë së bashku, sepse vetëm së bashku mund të lehtësojmë plagët e varfërisë. Ne nuk pretendojmë që do ta shuajmë varfërinë në Shkodër, po ama me këto përpjekje tona sadopak t'u lehtësojmë dhimbjen këtyre familjeve në nevojë. Në fakt, nuk është hera e parë që kjo shoqatë dhuron ndihmë për personat apo familjet në nevojë, pasi edhe më herët ka dërguar ndihmë me ushqime dhe veshje për familje të ndryshme në nevojë. Kjo shoqatë ka ndihmuar rreth 100 familje në nevojë në qytetin dhe zonat përreth Shkodrës.